Kryeministri Edi Rama i shoqëruar nga Ministria e Kulturës Elva Margariti dhe Ministri i Turizmit dhe Mjedisit Blendi Klosi inspektoi rrugën Mihail Komneno që lidh Beratin me lagjen muzeale të quajtur Lagja Kala. Është një nga ndërhyrjet më cilësore sepse është rikthyer komplet identiteti i zonës, prekjet kanë qenë jo vetëm në pjesën e nëndeshmit, gjithë kanalizimet, po edhe sistemimet e fasadave, kaldrëmeve, gjithë pjesa e ndriçimit, pra të gjitha prishjet që ka pasur edhe në stil, po themi kjo rrugë, janë të gjitha kanë qenë pjesë e projektit, deri edhe elementet e vegjël arkitektonik si koshat e plerave. Dhe këto janë ndërhyrjet të cilat vazhdojnë deri sipër në pjesën e Kalas. Kreu i qeverisë foli për një program të nxitjes së banorëve që kanë në pronësi shtëpi muze për të kthyer në bujtina në shërbim të turizmit. Një program financimi ku të jepet akses atyre që marrin këto iniciativa, edhe t'u lehtësohet në pamja e financimit në gjithë procesin. Mund të jenë fonde grant, mund të jenë fonde me kredi, me interesa shumë të ulta. Si njofton zyra e medias pranë kryeministrisë, një fond investimi i buxhetit i shtetit ja ka dedikuar edhe rregullimit të problemit me përmbytjet e tokave në fshatin rreth Tapi, për shkak të daljes nga shtrati të lumit Osum. Kryeministri inspektoi nisjen e punimeve, i shoqëruar edhe nga deputetja e zonës Hermonela Filaj. Kjo është mbrojtja lumore për këtë fshat që në fakt ka disa vite që uan përmbytjen nga lumi. Edhe mund të thuhet që nëse ne bëmë më parë mbrojtjen lumore në urdhë gurore duke shpëtuar gjithato shtëpia atje që përmbyteshin çdo vit, tani ka ardhur rada që ne të shpëtojmë të gjithë tokat edhe serat që fshatarët kanë këtu. Është një premtim i mbajtur në kohë të shkurtër, se njerëzit e kujtojnë që ju ishit në përmbytjen e fundit edhe u dha fjalën, kështu që për këto për të fshatit është lajmi i mirë. Kjo mbaron për 60 ditë. Fati, 2 mujarës. Edhe zgjidhe problemi, ja? Po, përfundimisht ajo zgjidhe. Një lajm të mirë edhe për fermerët në mbrakull të Poliçanit, njofton kryeministria. 230 janë familjet fermere të kësaj zone që përmes fondit afro 30 milion lekësh të buxhetit të shtetit, ju mundësua kanaliva ditës që i lejon mbjelljen e tokës. Një investim e munguar prej 30 vjetësh, që këto gjitho fusha, gjitho toka, deri dje ishin të thata, sot është bërë mundur që të marrin shupime dhe tjetë tokë në nuj, rreth 230 fermerë. Ky është një investim i qeverisë shqiptare, prej 30 milion lekësh të reja. Çfarë për të bërë këtu? Këtu grur, misër, jonç dhe gjitha perimet e tjera që janë në shërbim të familjeve të tyra. Kreu i bashkisë së Poliçanit shoqëroi kreun e qeverisë edhe në kantierin e ndërtimit të ujësjellësit të ri për qytetin. Me një investim prej 80 milion lekësh të reja, ne sot bëjmë të mundur që furnizimin e 10.000 banorëve, kjo bën të mundur edhe u zgjidh përfundimisht furnizimi me ujë 24 orë, duke përmirësuar dhe cilësinë e shërbimit. Përveç ujësjellësit, qyteti i Poliçanit këtë vit ka edhe një shkollë të rikonstruktuar. Sipas njoftimit të shpërndar nga media pranë kryeministrisë, investimi 54 milion lekësh shkon në funksion të nxënësve të shkollës Refat Keli, pjesë e programit të qeverisë për modernizimin e kushteve të edukimit për 58 shkolla në rang vendi.